Në këtë edicion të 6 të ti, Festivali i Filmit Ballkanik, përveç filmave dhe kuzhinës, ofron edhe një gamë të gjëra aktivitetesh të tjera. Një prej tyre ishte në ditën e tretë të festivalit edhe një leksion nga aktori dhe profesori Bujar Kapexhiu rreth artit të folurit në publik, një lëndë të cilën ai e jep edhe në universitet dhe që e ka ndarë edhe një orë leksion me të rinjtë e pogradecit. Është një leksion i veçantë që i takon të gjithëve, jo vetëm studentëve, po i takon çdo njeriu, çdo banori, që neve duhet përpiqemi që fjalimet të jenë sa më interesante, të jenë sa më të bukura për të tërhequr vëmendjen e audiencës. Ka disa lloje fjalimesh. Dhe këto fjalime kanë një strukturë të veçantë. Çfarë ka fjalimi? Fjalimi nuk ka asgjë tjetër, vetëm ka tre pjesë kryesore. Ka hyrjen, ka zhvillimin, ka dhe konkluzionin. Un jam pedagog në Universitetin Europian të Tiranës dhe jap këtë lënd e cila quhet arti i të folurit në publik. Dhe këtë lënd e bëjnë të gjitha degët, e bëjnë edhe ata që janë marrëdhënie me publikun, e bëjnë edhe ata që janë në juridik. Se merrin në moment, a mund të mendoni që mos di të flas, e kupton, edhe të ngesën në të folur një prokuror, një gjykatës, një avokat. Gjua gjithë përfshishe është kjo gjuhë që i takon të gjithve, pa fyerje, pa denigrime, pa sharje. Përse? Pra, neve shofim herën pas here fjalime politikante ndër në politikë të cilët flasin në mënyrë jo vetëm të shëmtuar, e kupton, jo të paorganizuar nga ana logjike, do të them, por edhe me fyer edhe me sharje të cilët janë të papranueshme nga dëgjuesit. A i zbatoj realisht këta që bërë me politikë të regullat e të folurit në publik? Po, mund të them, ka disa që janë me të vërtet politikan elokuent, që unë kër i dëgjoj me vëmendje dhe duke i futur në për ato klapat e leksioneve, i respektojnë, sepse dhe vetë ata kanë lexuar